këtyre për kësht përdërim, kur biznesit të tyre nëntokësore. Janë të bindur se me Prishtinën do të udhëheqen. Bile si pas nën kryetari i televizijës vetëvendosje Dardan Sejdiu, fitoria e Shpend Ahmetit në kryeqytet veç se do të thellohet edhe më shumë me numrimin e votave me kusht. E një gjë të tillë, ky i fundit po e kërkon që të ndodhë sa më shpejt që të jetë e mundur. Fitoria e zotit Ahmeti është e qartë dhe zhagjitja e procesit numrimit është vetëm në funksion të shpërndarjes së mjegullës nga këto portale. Por shpresat e këto vota i kanë edhe në lidhjen demokratike të Kosovës. Sipas sekretarit të përgjithshëm të kësaj partie, Ismet Beqirit, pas numrimit të votave me kusht, atyre me poste votave të personave me nevoja të veçanta dhe rinumrimit të gjitha votave, kryetari i Prishtinës nuk do të jetë Shpend Ahmeti. Ne po besojmë që Prishtina do të përmbyset kuptimin e rezultatit në favor të Ligës Demokratike të Kosovës, do të zotit Abrashi. LDK është e bindur se votat e panumruara mund t'ja sjellin fitoren në kryeqytet, por jo edhe humbje në Istog. Beqiri tha se 1356 votat e diasporës në këtë komun nuk mund t'a rezikojnë fitoren e sigurt me 55% të Hakir Ugovës. Por krejt ndryshe mendojnë aleancën për ardhmërinë e Kosovës. Nën kryetari i kësaj të fundit, Ahmeti Sufi, përmes telefonit i tha Klan Kosovës se ka shumë gjasa që pas numrimit të votave të diasporës, i pari në Istog të dalë kandidati AK-s, Gani Dreshaj. Ndërsa që mohoi kategorikisht mundësinë që kjo parti pas numrimit të votave ta humbë Rahovecin, komun kjo të cilën sipas rezultateve preliminare fitues doli Ismail Latifi me 50.69% të votave. Por me këtë nuk pajtohen kundërshtarët e AK-s në këtë komun, PDK-ja. Sipas antarit të kryesisë së kësaj partie Kujtim Gashi, në Rahovec pati parregullsi për çka presin edhe fjalën e prokurorisë dhe rinumrim të votave. Qendrën Liria në Bellacerk, aty kemi pas zvoglim të numrit të votave për kandidatin zotin Idris Veapi. Ai po ashtu ka paraqitur fakte për parregullsi të shumta në qendrën e votimit 1612 në fshatin Ratkoc të Rahovecit. Për këtë, ai tha se PDK ka kërkuar nga PZAP që të shpallë të pavlefshme rezultatet e kësaj qendre të votimit.